rikthehet nëpër masë alarmante ndotja në lumin Gjanic. Pamje të tilla të ujrave të Gjanicës që bien ndesh me investimin për shtratin e lumit nuk janë asgjë përpara ndotjes dhe erës së rëndë që po dëmton shëndetin e mirë banorëve në Fier. Era e rëndës qufurit po shqetëson banorët e qytetit, që thonë se kjo është një situatë e përsëritur që duhet të marrë fund, ndërkohë që lumi ka ndryruar totalisht ngjyrë. Edhe ne shikojmë që Gjanica është e zezë. Nuk rrim dot mbi ujë sepse mblokohemi brenda 2 minutash. Thonë që ndodhet, po s'është ngjotë, s'është fare kjo ndodhi. Sa ndikon kjo në tokën, sa ndikon në ujin, pasi duhet dim që Gjanica deri në basenin Sema, në cilin deri automatikisht në plazhin Sema ku lajm e mira vet nga qytetet e Fierit, dhe normalisht kjo ndodhi zbarkohet në trupin e njerëzve, në mushkrit, në gjithçka, domethënë. Kemi inspektoratin e mjedisit që nuk tendot përgjigje, kemi policinë e shtetit që prap nuk jep një përgjigje, kemi prokurorin që nuk jep një përgjigje. Ka që ndotur, nuk ka në një kështu, po problemi është të merren masa që ande nga vjen nafta nga ato puset, rafineria vetë këtu, kemi dhe shpinë anë Gjanicës, dhe është gëgja shqetësuse me të. Burime pranë inspektoriatit mjedisit në Fjerë tregojnë se ka nisur kontrolet, por nuk kanë mundur dot të gjenë shkaktarin e ndotjes. Kjo ka bërë që në teren të dalin dhe inspektorët e IKMT-s së bashku me policinë. Tani, gjithë këto, gjithë veprimtarit, këtu shkakosh, edhe në lejë dhe ujrat e zezat, në lumë shkakosh. Tani jemi në fazën e kontrolit të përpik, të përtaqimin e gjitha pikave që kanë rizikshmëri të lartë për ndotje në e Gjanicës. Jemi në fazën në bashkëpunimi me prefekturën. Me prefekturën? Po, me prefekturën dhe me bashkën Fier të konkludojmë, sepse e ka vëruar reakcioni nga sipër. Ka vëruar në basi, ku vëruar rrjedhja, edhe të vazhdoj të vëjë poshtë. Ndotja lumit Gjanicës vjen për shkak të derdhjeve të mbetjeve nga teknologjia naftë nxjerrëse dhe ajo përpunuese. Subjektet e kësaj industrie derdhin mbetje të papërpunuara, pasi kostoja e vënies në punë të impianteve është e lartë. Puset e naftës bashkë me sistemin e dekantimit për gjatë zonave naftë nxjerrëse në Mallakastër, aty ku ka burimin dhe Gjanica, janë shkaktarët kryesor të ndotjes. Gjithashtu, dy rafinerit, ajo e Fierit dhe Ballshit, janë gjobitur disa herë, me rafinerin e Ballshit që për disa muaj është mbyllur, të dyshuar për ndotjen e ditëve të fundit. Janë rafineria e Fierit që prodhon bitum dhe disa kompani nafte që operojnë në Mallakastër.